nuk ka lidhje, po të pyes dhe zotin nuk ka lidhje, por Çollaku shkri një komisariat ul blonjata deri në këtë pikë. I tër, jo, mbetemi ke. Para nduk ula blonjatat, unë dalje tek autoritetet. Nuk besojmë që duhet ta kthejmë provincializëm të bisedë blonjatat dhe mirëditorët. Të mbetemi më mirë tek kjo ngjarje. Basir, u shkri një komisariat i tër, por për një plagosje të lehtë, me sa duket. Jo, për te kësaj, unë dhe shosë disa qarqe, disa qytete, ku të them për Durrësin, Krujën, Shkodrën, Lezhë, edhe Fierit deri diku, mund duket sikur janë dhënë me PPP Bamda, me koncesion. Sepse aktiviteti dhe pesha e tyre, e ndikimit, në shumë ngjarje, të cilat nuk hetohen, nuk shkojnë deri në fund, nuk ndërshkohen autorët, ne nuk po themi që të gjithë ngjarjet duhet të zbardhen. Ka dhe përqindjen e saj të zbulueshmërisë. Por, aktorët dhe faktorët e botës së krimit të lidhur me institucionet e drejtësisë dhe politikës lën gjurmë konkrete. Por duke kthyer pikërisht kësaj ka dy gjëra. Sa ngjarje, po ti ke akt ekspertizë. Ekspertimi është publikuar, ka qenë që dhjen qarkullim, por është aty. Por për ta bërë diçka më të qartë për duke filluar edhe nga unë, edhe nga ata që na shohin. Unë kam pyetur edhe ekspertë dhe mjek të tjerë ligjor, të cilët e kanë parë këtë dhe thonë që herë së pari duhet të bëjmë një veprim dhe të zbardhen, sigurisht kjo i takon prokurorisë, ata duhet ta sjellin si fakt që në hetimin e deri tani nuk ka dalë. A ka qenë ky mjek që ka bërë ekspertizën, mjek i gatshëm në kohën e ndodhjes së ngjarjes, në rregullën e brendshëm të Institutit të Kriminalistikës që bën ekspertizën, mjeku që është i gatshëm bën dhe aktin e ekspertimit, nuk lejohet që të ndrohet mjeku. Për ashtu rastet e një arsye madhore që ndodh. Por në këtë rast ka dyshime që këtu ka pasur një ndikim dhe një ndërhyrje. Për të shkuar qëllimisht po thua për të shkuar njeriu më i duhur. Kjo sigurisht është një veprim hetimor që do të na sjellë sepse aty ka regjistra, ka kamera, ka koleka, ka shumë elemente të cilat e zbardhin lehtësisht. Një detaj tjetër që pra ju thoni jo për ata që na ndjekin pasir, ndjes që të ndërpres. Ju thoni që i njëjti mjek ligjor që ka bërë akt ekspertimin e Gjisela Malokut, pra një tjetër e dhunuar nga unë thashë të pjesën tjetër duhet kontrolluar. Pastaj dimledhin faktet se është qëllimisht për të bërë akt ekspertimin e këtij rasti, që lidhet po me rajat. Ky duhet të shef një koincidencë disi. Duhet të zbuluar tek të dhënat, tek urdhrat që janë dhënë nga eprorat nëse ka qenë, është ndërruar, është ndërhyrë dhe kjo pastaj përbën një shkak për të hetuar më thellë dhe për të parë është ndikuar me dashje nga autoritetet eprore kjo. Fakti i dytë. Mirë, e shoh që zoti Vishaj nuk është dakord. Ja ta përfundoj Basirin. Kjo është i veprim që nëse zoti Vishaj ka hetuar çështën le të na e thotë. Për të ardhur tek momenti tjetër është mirë ka thotë, frakturë zhytse. Tregon se është thyer kocka e kokës dhe zhytur brenda e cila orienton, pra mjeku është doktor shkencësh që ka bërë këtë qendrim. Dhe ka çare të cipës së brendshme të kockës së kafkës. Okay. Që mund të sjellë pasojë të tjera pastaj në trup. Pra kjo është plagosje lehtë, është plagosje e gjithë. Dhe pra un kam konsultuar me tre mjek që janë marrë gjatë me raste të tjera. Të ngjashme. Edhe janë ekspert edhe të gjykatës, edhe të prokurorisë aktualisht. Pra janë brenda sistemit për të. Në këtë pikë vetëm për publikun dua të them dhe, që un kam kërkuar mjek ligjor, ekspert ligjor, edhe mjek të traumës, për t'i marrë një mendim për këtë rast, por nuk kanë pranuar që të prononcohen. Po të kërkosh gjenë prapë, unë besoj se do gjenden. Do ketë mjek që duan ta thonë këtë gjë, dhe si pas tyre, frakturat në kokë dhe thyrët kockave, ata nuk gjenë raste analoge që t'jenë klasifikuar plagosje të lehta. Nuk gjenë raste analoge.